Jemi rikthyer në studio dhe në fakt ora shënon fix 8:00 e mëngjesit. Faleminderit gjithë ju që na keni ndjekur prej fillimit të emisionit dhe faleminderit dhe ditën mbar gjithë atyre që na janë bashkuar në këto momente. Kontakti ynë i parë me punëdhënësin është pikërisht CV-ja dhe ndoshta kjo mund të jetë edhe një nga arsyet pse nuk vijojmë dot më përtej fazës së CV-së, përse nuk përzihemi për një intervistë nga rekrutuesi. Do të flasim për mënyrat e duhura se si të krijojmë një CV që të bjerë në sy të burimeve njërzore dhe t'jemi ne pikërisht ata që do të thiremi për një intervist për të fituar vendin e punës. Ndër të tjera, përveç kësaj, të flasim gjithashtu edhe për mënyrën se si inteligenca artificiale po ndikon dhe po harton edhe si vite shumë individve dhe ndër të tjera, duhet përmendur që edhe LinkedIn është tashmë një platformë e cila shërben si një CV. Të gjitha këto do t'i diskutoj me të ftuarën Mariana Murja, konsulente marketingu dhe karriere. Mariana, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes, mirëserdhe. Mirëse u gjeta. Na shqetëson të gjithëve muhabeti CV-s Mariana, nuk e dim se cilat janë kriteret, nuk e dim se cili është stili të shkruarit, pra këto detaje teknike, edhe pse ka formatet ndryshme që nëse googlon mund t'i gjesh, për shembull në një rast që kërkon t'ia nisësh një kompani shumë serioze ose një institucioni, nuk e din njerëzit a duhet ket një standard të caktuar, a duhet ndërtuar në një lloj forme të caktuar, dhe pikërisht për të diskutuar këto aspekte teknike që janë të lëna në harres ndonjëherë këto detaje dhe vogla që mund të bëjnë të diferencën kaq të madhe, do diskutojmë sot. Viola nisë direkt, se je kurioze. Do ta nisë nga gabimet në fakt, sepse duket sikur janë ato që shkaktojnë pikërisht atë faktin që dikush nuk arrin të pranohet për një intervist më tej dhe për fazat të tjera. Cilat janë gabimet më të shpeshta që bëhen me CV-t? Së pari shumë faleminderit për ftesën dhe që e ngrini këtë si tematik, sepse duke qënë se tashmë unë kam 10 vite që punoj në profile të ndryshme biznesi, kam parë CV të ndryshme, më zhdashur shpesh të bëj CV të miqve të mi, dhe si rezultat më zhdashur të shoh dhe shumë gabime që bëhen në CV. Do nisë janë në fakt nga diçka që është shumë shqetësuese, jo vetëm për CV-t, por gjerësisht do thoja në të gjitha komunikimet nëpër mediat sociale, flasim nga bizneset në këtë rast, por edhe nga individ, që është pjesa e gabimeve gramatikore. Domethënë, okay. ka një emergjencë këtu për të sjell vazhdimisht në vëmendje sepse ndoshta edhe nga një mënyrë komunikimi pak e ngushësuar tashmë, e cunguar do thoja në mënyrën se si ne komunikojmë me njëri-tjetrin në përditshmëri. Kjo ka shkuar, ka çuar edhe në një fjalor të cunguar në mënyrën se si hartojmë, si komunikojmë, si hartojmë CV-t, si shprehim dhe paraqesim veten tonë. Imagjinoje pak Mariana të aplikosh për një vend pune, po themi në një shtëpi botuese me një CV me probleme drejtshkrimore. Nuk është e papar si histori dhe e padëgjuar. Kështu që e sjell në fokus sepse fatkeqësisht jo vetëm në hartimin siç thash në nivel individual të CV-ve që gabimet gramatikore janë ndërgjërat e para, pra që shihen se si ti, me sa seriozitet e ke hartuar CV-n, por pastaj mund të kalojmë tek pjesa e përzgjedhjes së fotografisë që vendoset në CV, tek strukturimi i CV-s, dhe do theksoja për më tepër që në momentin që hartojmë CV, jo çdo CV është e përshtatshme për çdo pozicion pune. Ndalemi pak te kjo, ta sërojmë. Po. Edhe struktura, edhe, do të thënë, çfarë nuk kuptohet me struktura, çfarë nuk kuptohet Me nuk është e përshtatshme. Jo, çdo CV është e përshtatshme për çdo vend pune. Struktura përgjithsisht që duhet të ndiqet, është mirë të ketë një strukturë të përcaktuar. Ajo që sugjerohet gjerësisht edhe nga ekspertë që janë të fushës së burimeve njerëzore është që pjesa e parë që janë të dhënat e tua, le të themi të dhënat demografike, që emri, mbiemri, gjinia, ditëlindja, kontaktet, emaili, pra numri i telefonit, është gjithmonë mirë të jenë në kokën e CV-s. Bashkangjitur mund të jetë një fotografi, sidomos për pozicionet të cilët kërkojnë që të jesh në kontakt të drejtë për drejtë me klientin. Kjo është gjithmonë standarde. Është mirë gjithmonë të ketë një përmbledhje të asaj çfarë bën, të profilit, duke theksuar pikat e tua të forta, duke theksuar arritjet që ke bërë përgjatë karierës. Pse them që ndryshon, do me thëmë duhet të apërshtasim me vëndin e punë, sepse vëndet të ndryshme pune mund të kenë fokuset të ndryshme. Pra, disa pozicione pune mund të kenë hapësit analitike në fokus, kështu që është e rëndësishme që te ky përshkrimi të shfrytëzohet hapësira për të trajtuar hapësit e tua analitike dhe se si këto janë pasqyruar në eksperiencat e më përparshme. Pastaj është pjesa e eksperiencave. Renditja e eksperiencave është shumë e rëndësishme. Pra, duhet të ketë një rend kronologjik dhe gjithmonë nga puna më e vonë,
ose puna që aktualisht je, deri tek puna më e hershme. Pra duhet nisur nga puna që ti je duke bërë aktualisht ose nga që ke bërë puna aktuale. Fundit. Pse logjika pasaj që ndron në faktin që nëse unë për shembull jam ekspert e marketingu, por supozoj që këtë punën e kam bërë para 10 vitesh dhe pastaj kam ndryshuar financat dhe tani dua ta aplikoj prap për marketing, normalisht nëse unë e kam bërë para 10 vitesh tashmë me përditësimet e reja më vjen shumë keq, por nuk mund të përshtatesh. Dhe në fakt, di çfarë po kuptoj që këtë gabim e kam bërë edhe unë në fakt në CV-n. Kam renditur punën nga e para tek e fundi. E bëjnë shumë veta sepse siç e thash, logjika është shumë e thjeshtë. Mua më intereson eksperjenca që është sa më e freskët dhe njohuritë e tua të jenë sa më të përditësuar. Pra siç përmenda, mora marketingun sepse e mbuloj edhe vet. Sot flasim, po flasim për marketing të integruar, për marketing holistik, për marketing të integruar me inteligjencë artificiale, pra çdo gjë ka avancuar, ndërkohë që para 10 viteve flistim për sa po kishte hyrë Facebooku, edhe flistim se si të integrojmë bizneset. Kështu që këto janë kryesisht gabimet dhe siç e thash do theksoja që së pari lexoni me vëmendje para se të kaloni në krijimin e CV-s, dhe sugjeroja të lexohet me vëmendje pozicioni i punës. Pra ndodh rëndom që themi hajt se po aplikojmë. Ta dërgoj dhe këtu CV-n. Po se kemi parë fare se çfarë pozicioni pune është. Nuk është parë pozicioni punës, nuk jam parë sa vite eksperiencë nevojiten dhe çfarë aftësish nevojiten për të mbuluar këtë pozicion. Dhe në bazë të këtyre informacioneve që jep vetë rekrutuesi, nëse dhe kompozimi i CV-s varet dhe bazohet te këto informacione, atëherë normalisht do të jetë shumë i dukshëm në momentin që dërgohet. Mariana, ndonë se është pak jashtë temës, sepse ne po flasim fakt për punojnë, si duat të ndalim pak edhe te kompanit për mënyrën se si prezentojnë vendet e reja të punës. Çfarë vëre në fakt, në këtë pjesë? Kjo është një temë më vete, më ftoni një herë tjetër. Unë jo më shumë se para 2 javësh, kam bërë një postim në lidhje me këtë në LinkedIn. Unë e përdor gjerësisht LinkedIn-in dhe kam një network të gjerë aty. Sepse është shumë interesante, pasi sa po kanë filluar kompanitë shqiptare të eksplorojnë prezantimin e punëve përmes LinkedIn-it. Ndonjëherë ka një lloj, unë e quaj absurditeti në mënyrën se si i kompozojmë këto vendet e punës, që për shembull, po marr një shembull konkret që e kam trajtuar edhe tek posti dhe që ngjalli shumë debat ky postim. Shkruan që më nevojitet një person me 5-6 vite eksperiencë në fushën e marketingut që të mbuloj menaxhimin e projektit, krijimin e posteve, kryesisht postet që bëhen në TikTok të jenë virale, që normalisht si mund ta përcaktoj, të dinim të gjithë të bënin virale, un bëja një biznes tim, punoja për dikë tjetër. Dhe praktikisht në kompozimin e këtij pozicioni të punës mund të listohen një 5-6 profesione që janë profesione më vete për t'i bërë. Dhe pastaj në fund të kërkon edhe një që ti të bësh një formular të detajuar se ku ke pasur ti suksese më përpara përveç dërgimit të CV-s. Dhe është një dy faqe A4 material për këtë pozicionin e punës. Ku qëndron absurditeti? Sepse pasi ti e lexon, ok, thua, kjo është një punë e mirë fillt, më kërkon shumë vite eksperiencë dhe do paguhet mirë. Po paga pasaj është. Dhe paga që sugjerohet, në shumicën e raste 90% pjesa e pagës pak e kënaqshme për tregun, që kjo nuk të përcakton asgjë, sepse çfarë është e kënaqshme, por në fund thotë që paga do të jetë nga 50.000 deri në 90.000. Që praktikisht ka një absurditet të madh, pasi ne sot e dim se si janë rritur kostot e jetesës dhe punëdhënësi duhet t'i marrë në konsiderat. Pra, dhe njëkohësisht nuk ne kemi pagën minimale 40.000 lekë, kështu që pikërisht. Pra, ka një kërkesë paga minimale? Bravo. Ka një kërkesë, ja, akoma nuk është updateuar, përditësuar. Për... do të thënë ka një kërkesë llogarie të tillë edhe një tendencë që të fusim sa më shumë pozicione brenda një pozicioni, por kjo nuk është respektive me çfarë paguhesh dhe si rezultat, sepse disa ekspertë thonë që ok, po në Shqipëri nuk ka shumë profesionistë që ta bëjnë punën mirë. Asun nuk mund ta bëj mirë nëse unë punoj për marketing dhe tim kërkon që të bëj dhe dizajnin. Unë nuk jam dizajner, do jem amatoreska. Dikur Mariana kur kam diskutuar me një menaxher të huaj, një gjerman, i cili ishte menaxher i burimeve njerëzore për një kompani shumë të rëndësishme shqiptare, më thaj që praktikisht ajo që kanë shumë qef shqiptarët është që të vlerësohen ndërmjet titullit.
Pra, bërë një lojë që më tej është hapur edhe gjërësisht në Shqipëri, që nuk rriti as të ardhurat, nuk krijoi asnjë kusht tjetër më të mirë për punonjësit e tij, thjesht ndryshoi titullin. Pra, nga sekretare quajti përgjegjëse të diçka e tjetër dhe përgjithsisht ekziston një tendencë tashmë tek ofertat e punës që të luhet me titullin. Pra, mund të thotë prodhues dhe administrues i bulmetit dhe ndërkohë është thjesht çoban, kupton, në profesionin. Ekziston. Është e vërtetë. Ekziston shumë kjo si fenomen. Vërtet, prandaj e kemi nevojë në shqiptarët. Prandaj duhet të shohim mirë punën përpara se të aplikojmë dhe dërgojmë një CV. Është shumë e rëndësishme kjo gjë dhe kuptojmë çfarë kërkohet, po. Diçka që dua ta sjell në vëmendje është që ndonjëherë ne kur shkojmë të kërkojmë punë, na duket vetja sikur po lypim diçka dhe na bëj një nder se dua të vit punoj. Kur shkon të kërkojmë, duhet të bëjmë pak një ndryshim, një përmbysje të këtij koncepti. Çfarë do thotë kjo? Që kur unë shkoj kërkoj punë dhe prezantohem tek ai punëdhënësi që ka nevojë për të plotësuar atë vend pune, nuk jam vetëm, nuk është vetëm ai duke më kërkuar mua, jam edhe unë duke kërkuar atë. Nuk është vetëm ai duke më vlerësuar mua, jam edhe unë aty për ta vlerësuar dhe për të parë që a përputhemi në mënyrën se si është si një lloj marrëdhënie deri diku edhe në çift. Domethënë duhet të ketë një lloj përputhje sepse kalojmë një kohë të konsiderueshme në punë. Dhe mua për shembull gjatë ditës, kështu që mua më ka ndodhur në intervista që më zhdukur shumë arrogant sjellja e personit që kanë bërë intervistën. Dhe këtë e arrin një moment që ti ke një ekspertizë të caktuar dhe nuk e ke këtë frikën që o bobo ngela pa punë, sepse kur je në atë fazë, ti thjesht do të kesh një punë, nuk është se i mendon shumë gjatë. Dhe më ka ndodhur që, më falur, që i kam thënë, je shumë arrogant, unë nuk punoj dot me persona të tillë, që kanë një arrogancë dhe cinizëm të tillë. Dhe nuk të pranoj. Po sikur ti je profesionist i mirë? A ishte profesionist shumë i mirë, shumë inteligent, shumë kompetent, unë këtë gjë i kam thënë, por shumë arrogant. Dhe komunikimi është pas kësaj dua të sjell këtë gjë në vëmendje që pastaj interviste në fakt un kam mua më është propozuar një punë me rok më të madhe nga Çkërkova. Dhe personi akoma sot kemi marrëdhënie pune, un punoj si konsulente për kompaninë në fjalë dhe personi më ka respektuar akoma më shumë sepse duhet të dim të qëndrojmë. Pra nuk duhet të shkojmë me idenë që po lypim diçka. Ti do ofrosh një shërbim, ti po ofron energjinë tënde dhe ekspertizën tënde dhe tjetri po të paguan. Dhe normalisht duhet të kesh edhe guximin të kërkosh çfarë meriton. Edhe për rogën, duhet të dish të kërkosh se sa rogë kërkon ti për një pozitë. Për para se të shkojmë tek roga, do doja në fakt të ndalesha tek një trend i ri i hartimit të CV-ve përmes inteligjencës artificiale që ne e shohim kudo. Vetëm në pak minuta më parë ishim në fakt duke folur për inteligjencën artificiale në pajisjet mjekësore. Po sa i përket kësaj pjese, sa po përdoret dhe sa e aftë është inteligjenca artificiale të hartojë një CV ashtu si duhet. Varet se sa i aftë je ti për të kërkuar nga inteligjenca artificiale atë që të duhet. Inteligjenca artificiale funksionon me ndërhyrjen e njerëzit. Pra, përmend rastin e mjekësisë, nëse nuk janë mjekët që ta dinë se çfarë ju duhet, specifikisht është shumë e vështirë të bashkëpunosh me inteligjencën artificiale për të marrë atë që duhet. E përdorim gjerësisht tashmë ChatGPT-n. Edhe mami dhe babi mund ta ke mësuar ti bëj një pyetje, çfarë të gatuaj sot? Kështu që po e përdorim gjerësisht, por tashmë nuk është ka ikur po ikën ky kurioziteti për të përdorimin. Pro apo kundër hartimit të këtyre CV-ve me inteligjencën artificiale. Shumë pro. Inteligjenca artificiale po përdoret në çfarëdo lloj profesioni. Por ta përdorim inteligjencën artificiale si asistent, jo të krijojë gjithçka për ne. Si e përdorim si asistent, po marr një shembull konkret të CV-s me që jemi në këtë tematikë. Pra, tashmë siç e thash, ka ikur kurioziteti, o bobo, një inteligjencë artificiale që bën gjithçka për ne dhe le të pyesim dhe pyetje idiote aty dhe ta shohim se çfarë shkruan. Tashmë se si të mund ta përdorim në një mënyrë pak më inteligjente inteligjencën artificiale. Dhe ne këtë duam. Të përdorim të inteligjencën tonë humane, natyrale, për ta integruar me inteligjencën artificiale. Po i marr hapat me radhë, një pas një. Lexo një pozicion pune që mendon që ju jeni i përshtatshëm për të aplikuar aty. Bëni një copy-paste, përdorim ChatGPT-n si një nga mjetet e inteligjencës artificiale. Bëni copy-paste i pozicioni pune dhe futeni në ChatGPT dhe shkruani, ju lutem ma memorizoni
këtë informacion. Dhe pastaj mund t'i bësh një copy-paste komplet CV-s që ke krijuar, apo ku janë përmbledhura eksperiencat, aftësitë, dhe këtë e bëni prap copy-paste në ChatGPT. Dhe i shkruani që bazuar në të dhënat e CV-s time, më përshtasni CV-n lidhur me pozicionin e punës që të kërkova më lart. E voilà. Dhe e voilà. Dhe më njëherë kjo CV-ja do jetë strukturuar siç përmenda në fillim dhe do të jetë e përshtatur për pozicionin e punës, sepse jo çdo pozicion pune nevojitet të gjithë eksperiencat e tua që ke punuar më përpara, por mund të doj vetëm eksperienca specifike që e përforcojnë me pozicionin e punës. Me tre hapa pra, copy pozicioni punës, copy CV-ja juaj, enter. Dhe doli, një me tre lëvizje. Gjepi juaj do t'ju falenderoj. Gjithashtu është edhe një mjet tjetër që unë do sugjeroja ta përdorni, që është Canva, që ka template të gatshme, që janë Canva. Canva. Po, okay, është po. Një mjet dizajni amatoresk, por që ka shumë template dhe mund përdorit lehtësisht nga një person që nuk është designer. Canva ka një seksion më vete që është për krijimin e CV-ve. Dhe këtë informacion që e merrni dhe strukturuat nga ChatGPT-ja dhe inteligjenca artificiale, mund ta merrni dhe ta përshtasni një nga këto template në këto modelet e gatshme pra që ofron Canva, në mënyrë që ju të mos keni nevojë të futeni ta krijoni nga fillimi. A duhet të ket stil? Pra, që nga shkrimi, që nga template-i, të përcaktuar në varësi të institucionit ose kompanisë që e dërgon. Pa tjetër, pra, duhet të ketë një seriozitet që pavarësisht pozicionit ku, ku e dërgon, të ketë një lloj seriozitetit në mënyrën si kompozohet. Por, në qoftë institucioni, më falni, është një institucion qeveritar. Normalisht mënyra si do të kompozohet nuk është një gjë shumë e thjeshtë se ti po aplikon për një pozicion pune që mënyra se si harton frazat e tua është e rëndësishme. Dhe kjo do të përfshihet tek përshkrimi. Dhe çdo eksperiencë që përfshihet në CV duhet të ketë organizuar me pika një përshkrim të detyrave të tua që ke bërë gjatë kohës që ke qenë atë. Shumë e vështirë është vetë përcaktimi. Shumë i vështirë është kur të kërkon dikush të përshkruash veten tënde dhe zakonisht ajo që shikojnë të gjitha CV-t është që është një përsëritje, të njëjtë situatë që është paksa klishe. Kam aftësi të mira komunikimi. Komunikimi, punoj mirë në grup, punoj mirë në presion, jam kreativ, jam pozitiv, jam, domethënë, unë po të isha dhe burimet njerëzore ta lexoj, jam i sigurt që do të ishte një përsëritje shpeshe të njëjta tipareve dhe nuk ka asnjë lloj vlere, po themi, në diferencimin e karakterit një personazhi. Diferencimi pastaj mund të bëhet edhe gjatë intervistave, që mund të shkoj më thellë, por normalisht do ke një lloj standardi, sepse unë në momentin që do shkruaj që jam kreative, që duhet për shembull për marketingun apo për një punë dizajni, nuk kam se si ta ilustroj që jam kreativ. Mund të vë një projekt që kam bërë për shembull që e cilësoj shumë kreativ. Këtu do të shtoja që është shumë e rëndësishme që gjithmonë të shtoni në CV referenca, do e përforcon të shumë CV-n tuaj, pra në qoftë se unë kam punuar me Violën dhe Viola e di se cila është cilësia ime punës. Viola mund të thotë që Mariana është shumë kreative. Do me thonë e kam shënuar aty për veten, por ama këtë gjë mund ta ilustroj dhe mund ta përmend edhe Viola. Dhe mund shtohet një ose dy referenca, si shtohen referencat, emri, kontakti, duhet të informohet personi që i shton referencën, sepse nëse punëdhënësi telefonon dhe ti nuk je në dieni, mund të vi papritur. Dhe kjo nuk është një përshtypje e mirë, pra shënojnë kontaktet, numri telefonit, informon personin dhe kjo do ta përforconte dhe do të hiqte pak a shumë edhe këtë përgjithësimin e termave. Ta prekim tek pak platformën më të rëndësishme. Po, pikërisht, sepse është në fakt është krijuar me qëllimin e tillë për të ndihmuar punëdhënësve dhe punëkërkuesve këtu. Është një nga platformat më të vjetra, nëse zgaboj ka dalë këtu e 20 vite, më duket. Shumë e vjetër, por tani po fillon të përdoret gjithmonë dhe më gjithësisht. 1 miliard përdorues sa ka shkuar diçka e tillë, domethënë shifra shumë të lartë, më shumë se 1 miliard përdorues. Shqipëri është jo shumë i njohur, preferojmë vazhdojmë të jemi Instagram, TikTok, së shumti edhe Facebook gjenerata e vjetër. Ka filluar të përdoret edhe në Shqipëri. Siç e thash, momentalisht e përdor gjithësisht LinkedIn-in si një platformë për të komunikuar të gjitha për të komunikuar ekspertizën time, do thoja. Pra për mua LinkedIn-i momentalisht nuk shërben thjesht një CV online, që praktikisht të ndihmon sepse nëse hapim LinkedIn-in, të gjitha ato që unë përmenda, struktura është e përcaktuar. Dhe ti thjesht bën edit, pra editon
fushën ku do të hedhësh të dhënat dhe hedh të dhënat e tua personale. Në qoftë se Viola për shkakun do të kishte bërë renditjen e eksperiencave në LinkedIn, në momentin që vendos datën, renditjen e bën vet LinkedIn ti thjesht hedh të dhënat. Kështu që automatikisht ke një CV online të përditësuar, të strukturuar mirë dhe është për herë një pasaport shumë pozitive që ka një impakt shumë pozitiv te rekrutuesi. LinkedIn-i, si që thasht, tashmë s'po përdoret vetëm për pjesën e rekrutimit, po përdoret gjerësisht dhe si një media për profesionistët e fushave të ndryshme. Si që thasht, në Shqipëri kanë filluar ta përdorin, e përdorin shumë bizneset, për shembull në momentin që unë kam një klient që punon me klient, pra klienti i tyre është një biznes tjetër. Unë nuk mund t'i sugjeroj Instagramin. Instagrami nuk është krijuar për të edukuar, është një vitrinë. Dhe duhet të shohim kush është audienca. A është një drejtor, për shembull, nëse vendimi merret për blerë një software, të zëm nga një drejtor. A do rinë një drejtor ka kohë të rinë në Instagram? Dhe nëse rinë në Instagram, a do ta marr vendimin për ta blerë software nga Instagrami? Jo. Kështu që bizneset çfarë po bëjnë tani, po fillojnë të kuptojnë që nëse janë të orientuar nga bizneset e tjera, të mund të jenë në LinkedIn dhe të krijojnë profile. Pra mund të krijojnë dhe faqe biznesi në LinkedIn dhe të promovohet. Super. Kultura e punës dhe biznesit. Rena, edhe një pyetje të fundit, e cila është në fakt jashteme, po ka të bëjë me punën, po unë do përfitoj nga fakti që e kam këtu që ta pyes për gjithë ata që duan ta bëjnë këtë hap. Si të kërkohet një rritje rroge? E para punës. Sa e vuan e shkreta vdiq. Nuk e kam për veten. Na mëse po të jap 20% të timës, domethënë. A, ka për, okay, ka për operatorë, nuk vetë është e kënaqur, se gjithmonë sa herë kemi tema tilla pyet për rritjen e rrogës, që stafi drejtues këto momente po na shikon, kështu që harroje Viola. E para punës. Megjithatë ne një përgjigje do ta kemi, kështu që. Okay, patjetër. E para drejtor mos i jepni shtesë rroge bolli ka, domethënë, punon. Domethënë i ka marrë ca. Po i dhan më 20%? S'kënaqet njeriu me. E para punës njërë të kërkohet, të guxohet të kërkohet një rritje rroge. Okay. Dhe të mos kërkohet me kolegët në për kafene, që do të thot, ulemi me kolegët, s'po marri të rogën ky. Po pse s'ma rrit rogën ky, në qovë se ti nuk shkon dhe t'ja kërkosh një rritje rogën, të jesh i sigur që nuk do t'a rris rogën. Dhe ndodhë rëndom, kjo nga eksperienca ime në ambient të biznesi, që i komunikoj me njëri tjetrin që duam këtë rritje në rogës, por në fakt nuk e marim guximin të shkojmë, të kontaktojmë personin që ne, do me thënë që e ka në dorë një vendim të tjil, dhe t'ja kërkojmë rritje në rogës. Por, një tjetër fenomen që ndodhe, shumë interesant, është që ne e kërkojmë rritjen e rrogës, themi, po, shiko sa fiton ky. Ky fiton kaq, mua m'jep kaq. Po pse m'jep mua kaq, kjo nuk është e drejtë. Qasja nuk është e saktë. Pra, ai ka hapur një biznes, e ka hapur për të fituar, keni bërë një marrëveshje, keni rënë dakord për një pagë, keni shkruar një kontratë. Në momentin që ti do kërkosh rritje page, e para njerë duhet të arsyetosh se pse unë duhet të arris pagën ty. Një arsye mund të jetë sepse ke bërë vite në kompani, dhe ti nuk mund të vlerësohesh njësoj si që e vlerësuar kursa po ke hyrë, dhe një pun mund të bëje për 2 orë, tani e bën shumë shpejt sepse është eksperienca. Kështu që ti mund shkosh edhe të kërkosh me këtë arsye, unë kam kaq vite në punë, mendoj që ka ardhur momenti që të largohen. Promovim. Për mua mënyra më efektive është bëj presionin e largimit edhe kështu reagon shefi shqiptar. A ke gabuar edhe kjo? Jo, më absolutisht s'ka gabuar. Do ta sugjeroja ta bëje këtë nëse ke një as në mëng që do të thotë ke gjetur një kompani tjetër që të ka ofruar diçka. Një element shumë i rëndësishëm kur shkojmë dhe të kërkojmë rrogën është që duhet të shkosh me një vlerë në mendje. Nëse mua më ka ndodhur që ka pasur eksperienca që kanë shkuar, i kanë kërkuar shefit rritje rroge dhe shefi ja ka rritur 30.000 lekë të vjetra, 3.000 lekë. Dhe kjo është qesharake, do të thotë e bëra rritjen e rrogës, tim kërkove rritje rroge, e bëra rritjen e rrogës. Pra të kemi parasysh se duhet kemi një arsyetim të fortë pse kërkojmë rritjen e rrogës. Një arsyetim dhe nga ana tjetër të kemi një shifër në mendje
Personit duhet të bëjë një analizë të vetes sepse duhet ta kërkoj këtë rritje. Kush janë pikat e forta? Pse shefi duhet ta mbajë në punë? Dhe të shkoj me qetësi dhe të bëj një bisedë profesionale me të dhe të ruaj qetësinë. Zakonisht është mirë që këtë rritje në rrogës, përveç se kur keni bërë shumë kohë në kompani, ta kërkoni dhe një moment që keni pasur në dorë një projekt që e keni nxjerr me sukses, keni shifra, e keni të matshme rezultatin tuaj dhe të shkoni ta kërkoni me ose që shefi është në qejf. Ose që shef, është më rëndësishme gjendja psikologjike. Edhe është. Mariana, faleminderit shumë. Falenderojmë shumë për këto këshilla që janë me shumë vlerë, besoj.